Një situatë pa rrugdalje. Ufa, çfarë asistimi nga Mikaelet Mushiqi. Bamford. Tabel jo për asistimi për Trevor Hoffman. Mala. Pasimi për Johnson, mashtron një kundërshtar. Johnson edhe të dytën. Pasimi për Mala, Mala për Edwards, çfarë aksioni i bukur i Pejës. Qarkullimi perfekt i topit. Gjithçka e barabartë në 32. Adams. E çmendur kjo ndeshje, unë pikë për tre, nuk shënon. Bamford, shtin topi para për Scott, Alley-oop! Trevor Allen bën pranimin e topit dhe lëshimin në kohë të duhur, nxjerr faull dhe të edhe një të lirë. Sekonda, një pikë është epërsia e Bashkimit. Hunter lëshon treshen që edhe mund përcaktoj fituesin përkundër që ka 3.7 sekonda deri në fund. Zen pasimin, normalisht topi do të shkonte tek Shorter.